Një tërmet i fuqishëm dhe me pasojë katastrofike goditi vendin këtë javë. Tërmeti shkaktoi 51 të vdekur dhe qindra të plagosur, ndërsa dhe shumë dëme materiale, kryesisht në Durrës dhe Thuman. Të shumë kanë qenë ata që janë solidarizuar me Shqipërinë në këto ditë të vështira. Grimieri i famshëm shqiptar Mario, që jeton dhe punon në Shtetet Bashkuara të Amerikës, i është bashkuar dhurusve nga për të prekurit nga tërmeti. Në një reagim në Instagram, Mario ka treguar një histori personale kur për herë të parë ka bërë dhurat vetes. Bëhet fjalë për një varse të çmuar me shqiponjën dukrenare të flamurit të shqiptarëve. Mario tregon se aq sa ka kushtuar varsja është dhe shuma e parave që ka dhuruar për të prekurit nga tërmeti katastrofik që goditi Shqipërinë. Për këtë gjë ai thotë se kjo varse e çmuar tashmë do jetë në zemrën e tij.